ligjin në fjalë, të cënon të drejtat e lirit themelore të njeriut, qofse neve pretendojmë që kufizimi të drejtave lejohet sipas tani 17 kushtetutës, mohimi prit i drejtës për të zgjedhur dhe për të zgjedhur është një shkadrim i kësaj drejte, pra është jo kufizim, por është mohim total. Dhe ne mendojmë që në këtë rast jemi në kushtet e antikushtetueshmërisë së ligjit. A legjitimohen ju për të... probleme të tjera ligji që ne kemi lënë edhe në çmimin e gjykatës kushtetuese, sepse ndryshimet e reja të këtij ligji i japin drejt gjykatës që kryesisht ajo mund të shprehet lidhur me elemente të tjerë që kanë të bëjnë me kushtetueshmërinë e aktit normativ.